E para herë që një burgosur flet virtualisht me mbështetësit, frot Çupi shpërthen ashpër ndaj ish kryeministrit. Analisti frok Çupi komentoi fjalimin virtual të Saliberishës në protestën e thirrur prej tij para kryeministrisë. I ftuar në një emision televiziv, ai tha se Berisha deklaroi përfundimisht se protestuesit janë mbledhur për hallin e tij, ndërsa shtoi se rithemelimi do ta dëgjojë për jetë atë. Si të shtoj analisti, kjo është hera e parë në një vend që një burgosur flet virtualisht me mbështetësit e tij, gjë që dëshmon nivelin e lirisë së tij. Ka dy momente, e para ajo që tham sa i përfundimisht e tha, jemi mbledhur për burgun tim, dhe o më lironi o s'ka. E dyta, u konsakrua pozita e rithemelimi që do ta dëgjoj Berishën për jetë nga balkoni dhe s'ka për të pasur atje brënda vetes. E treta, se e gjithë kjo, bashkimi i PD-s si pas ti, është një farsë. Ai grupim nuk është as parti, as bashkim dhe as një organizat politike që të jetë e besueshme. Për herë të parë, konstatohet në Shqipëri, ndoshta dhe në Evropë, që një burgosur flet virtualisht për para mbështetësve të tij, të ashtu quajtur politik, asnjëherë nuk ka ndodhur, dhe kjo dëshmon për nivelin e lirisë. U shpreh analisti.